Se kjo nuk është një reformë zgjedhore tipike, thjesht është adresimi i rekomandimeve të vëzhguesve të BE-s dhe përmirësim të procesit zgjedhor, sepse konsiderohet që Kosova nuk ka pasur probleme me përfaqësim e me sistem, por natyrisht ka pasur probleme me administrimin e zgjedhjeve, me procesin zgjedhor për të garantuar zgjedhje të lira, të ndershme dhe të drejta në Kosovë. Ky komision ka adresuar secilin rekomandim që përmirëson dukshëm procesin zgjedhor. Kuptohet, këto janë ndryshime ligjore, për disa prej tyre efektet do t'i shohim në zbatim e sipër, por që fokusi ka qenë qëllimir për ta përmirësuar procesin zgjedhor në Kosovë. Ky ligj adreson shqetësimet që lidhen me listën e votuesve në Kosovë, përmirësimin e saj, pastrimin dhe krimin e një liste të votuesve të sakt, pastaj lehtësinë e pjesëmarrjes në mërgatës në zgjedhje. Reforma zgjedhore për gjithë qytetarët e Kosovës, brenda dhe jashtë saj, do të siguroj standardet më të larta demokratike dhe do të garantoj një proces zgjedhor demokratik, ligjor dhe natyrisht transparent. Mbi të gjitha, do të mundësoj forcimin e integritetit të procesit të zgjedhor, duke siguruar të drejtën e shenjtë të secilit pa dallim për të votuar dhe për të votuar në mënyrë të lirë, të barabartë dhe të fsheft. Grupi parlamentar i Lidhjes Demokratike të Kosovës e mbështet projekt ligjin. Dhe heshtja zgjedhore tani vlen vetëm prej hapjes së kutisë së votimit. E dyta ka të bëjë me votën preferenciale. Ka pasur shumë debat se a duhet me qenë 10 në listë apo jo. A e konfuzion kjo votusin apo jo. A ndimon kjo demokracin apo jo. Vendimi është marrë mbi një arsytim shumë thjesht. Arsytimi ka qenë që duke qenë se votimi respektivisht numrimi i votave për parti ndodhë në klasë në vend votim dhe mbyllet kutia, dhe pastaj të gjitha kutit shkojnë në një qendër komunale ku mediat, shoqënia civile, vëzhgues të partive, komisioner do të aksyrin dhe do të ashojnë numrimin, do të anashkalohet një katrahure demokracisë në Kosovë që ka pas të bëjë kryesisht me tjetërsimin e votës mrena partisë. Pra na do të mi folë poplit drejt. Na ke vendosë më shmonë e mërun klasë, se gjithve na konë zemra që diku në manipulu një votë në një klasë për një komisioneri a për një vëzhguesi për shkak se dhe ka procese gjysore. Andaj ne mbështesim këtë ndryshim në ligjin zgjedhor.